Më ka ardhur në studio Avokatja e Popullit Erinda Ballanca, shumë faleminderit që jeni këtu. Jam e nderuar që jam me ju sot. Më ka ardhur dhe e armatosur me informacione, me dosje, me të dhëna, ha? Përpiqemi. Ne sot do flasim për procesin e vettingut, si ka ecur procesi i vettingut. Unë isha interesuar të kisha një opinion nga një instancë e pavarur, e papërfshirë në këtë proces, megjithëse në një farë mënyrë avokati i popullit është i përfshirë. Po. Ligji e lejon të jetë përfshirë, po ju ndërkohë ka pas rrethana që keni qenë me vërtet përfshirë? Për sa i përket reformës në drejtësi, është një çështje tjetër. Për sa i përket procesit të vettingut, sepse procesi i vettingut është vetëm njëri nga elementët e reformës në drejtësi, është një çështje tjetër. Se elementet e tjerë kush janë? Po, krijimi këtyre gjithë gjykatave që po diskutojmë është një strukturë tërësisht e re e sistemit të drejtësisë, SPAK-u, BKH-ja, KLP-ja, gjithë këto organizmat e re që ne tani i themi me akronime, pra ka ndryshuar tërësisht struktura e sistemit të drejtësisë. Dhe për sa i përket ndryshimit të strukturës së sistemit të drejtësisë, ne ka disa pozicione apo disa çështje për cilat realisht kemi një mandat specifik. Kemi mandat dhe kemi detyrë specifike nga kushtetuta që të kryejmë një veprimtari të caktuar, siç është për shembull monitorimi i shortit të KED-s, të Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, pjesëmarrja aktive në Këshillin e Emrimeve në Drejtësi, që është një rol tërësisht i ri, ka qenë për sa i përket procesit të përzgjedhjes së anëtarëve të komisioneve të vettingut, gjithashtu një rol primar në verifikimin e kandidaturave, verifikimin parësor të këtyre kandidaturave. Unë nuk kam parë herë pas here jeni aty, kur ka... Në seanca, po. Apo jeni gjithmonë? Jo, nuk jam gjithmonë. Ka gjithmonë një person nga institucioni. Pa ne kemi pothuajse në 90% të seancave, një përfaqësues nga institucioni ynë është në gjatë seancave të komisionit të pavarur të kualifikimit. Her pas here jam dhe unë, jo gjithmonë, sepse është e pamundur që t'jem unë gjithmonë. Dhe kjo është në rolin tonë të përgjithshëm monitorues të çfarë do lloj procesi administrativ po ju edhe kur jeni, ju jeni, se merrni informacion. Sigurisht. Mund të quheni si dëshmitare konstante e procesit vettingut. Po. Jo, krahasuar me pritmëritë që ju keni pas fillimisht. Nuk e di nëse është pyetje që do doni të përgjigjesit, po. Krahasuar me cilë është grafiku i pritmërisë ju keni patur. Fillimisht, çka keni menduar për reformën dhe ç'a mendoni sot pasi ka ecur deri në farmase? Atëre, nëse duhet të them, momentin e parë reforma ishte një reformë e kërkuar dhe shumë pritur besoj nga pjesa më e madhe e popullit shqiptar dhe edhe sigurisht edhe profesionistëve. Momentin që është miratuar reforma, unë nuk kam qenë në këtë pozicion, kam qenë avokate, por realisht kisha besimin dhe kisha, domethënë, kërkesën që duhet kishte një ndryshim në sistemin e drejtësisë dhe ky sistem duhet përmirësohej për të përmirësuar disa parametra shumë të rëndësishëm që janë shërbimi që ata duhet i bëjnë gjyqtarët publikut dhe eficienca e vendimarrjeve. Në momentin që u miratua reforma, të gjithë mendonin do të kishte një periudhë e cila do të ishte një periudhë stagnacioni, një periudhë që ende sistemi nuk do ta kishte, të themi, do duhet të tundej, të shkundej mirë nga rrënjët për të krijuar një sistem të ri drejtësie që është ai që ne të gjithë prisnim, gjyqtar të pakorruptuar, gjyqtar të zotë, gjyqtar të pavarur dhe me koshiencën e të qenit gjyqtar dhe dhënies së vendimeve të drejta për qytetarët brenda një afati të caktuar kohor. Po ky tërmeti që ka ndodhur, se ka ndodhur një tërmet, jemi edhe në klimën e tërmetit. Është tërmeti që ju prisnit apo është më i madh se sa e prisnit? Unë nuk mendoj se ky është tërmeti i duhur. Unë mendoj se ne jemi shumë afër mospasjes fare të një sistemi drejtësie dhe ky është një shqetësim shumë i madh në gjykimin tim. Pra ne kemi një sistem i cili është në mos të themi paralizuar ende mbas 3 vitesh e gjysmë që është miratuar paketa kushtetuese, pra ndryshimet e ligjit pas 3 vite gjysmë dhe të paktën pas 3 vitesh që realisht po implementohet në çdo aspekt reforma në drejtësi, ne rezultojmë të jemi më keq se sa kemi qenë përpara se kjo reformë të fillonte të implementohej dhe do të vazhdojmë të jemi keq edhe për ca kohë dhe ndoshta mendoj unë mbas 7 apo 8 vitesh ne mund të arrijmë në ato rezultatet e para, kur them 7 apo 8? Po. Po, sepse një nga problematikat thelbësore është që ne, që kemi menduar ne, është që duhet së pari të kemi afate më të shkurtra gjykimi. Besoj, kjo ka qenë një shqetësim shumë i madh. Ne dhe për 7-8 vite nuk do kemi mundësi të mbushim vendet në sistemin e drejtësisë që mbetën bosh për shkak të largimit gjyqtarëve. Sikur ta zëm që të gjithë ata që janë larguar me të drejtë,
ta mendojmë për një moment, nuk kemi duke hyrë faktit sa të drejta kanë qenë largimet apo jo, që mund të ketë kontestime nga më të ndryshmet, në mënyrë që të prodhohen aq shumë magjistrat dhe gjyqtar, sa të mbushen ato vende që ishin në momentin që u fillua reforma, do na duhen dhe 6-7 vjet tjera. Vetëm se, zonja Ballanca, në këtë moment shqetësimi i madh është fakti që ka një zbrastit madhe brenda sistemit, mungon gjykata lart, mungon gjykata kushtetuese. Dhe këtë lloj problemit të madh, ky lloj problemi, kur do quhet i tejkaluar ose i lënë pas shpinë? Kur të krijohen këto dy organe. Dhe këtë, për sa i përket gjykatës lart, nuk kam ndonjë dieni specifike, për sa i përket gjykatës kushtetuese, ne kemi qenë dhe njerë në këtë studio dhe kemi folur bashkë për të çështje dhe unë ju kam thënë që pritshmërit ishin shumë entuziasta ato që pretendoheshin që në shkurt të vitit 2019 ne do të kishim një gjykat, neve ende sot nuk kemi një gjykat kushtetuese funksionale, kemi disa antar të gjykatës kushtetuese të rinj, të emruar ishtas, por për ta pasur gjykatën e plot, besoj se do na duhet minimalisht edhe 10 muaj të tjerë. Kujt mundi vjet gishti i fajit në situatë? Unë nuk mendoj se kjo është çështje faj, për hir të së vërtetës nuk mendoj se kjo është një çështje që ka një fajtor individualisht, por nëse më lejon, unë mendoj shumë me mendje të ftohtë, por edhe me kompetencën diskrete që më takon, nuk kam një kompetencë se çfarë. Unë bëj fajtor specialistë që kanë punuar, që janë marrë me draftin fillimisht, që nuk kanë parashikuar mirë situata të tilla. Në fakt, edhe ajo është një situatë shumë komplekse. Unë mendoj se është kollaj të flasim post factum dhe të themi që her pas here puna e tjetrit është bërë keq, është kollaj vetëm të gjykosh. Ndonjëherë duhet të jesh edhe pjesë e punës vet për ta parë se sa e vështirë është realisht të realizosh diçka të tillë. Reforma në drejtësi është reforma më e madhe që ka ndodhur në këtë vend që pas rënies komunizmit. Dhe pavarësisht se mori shumë kohë, mori një kohë shumë madhe për të bërë, rreth 2 vjet po ta mbani mend ju për tu hartuar, mori shumë ndihmë nga ndërkombëtarët, fatkeqësisht në gjykimin tim nuk rezultoi ajo reformë e cila do të sillte me shpejtësi ose me një ritëm të themi të pranueshëm një sistem më të mirë drejtësie në Shqipëri. Ligji është ose paketa gjithë ligjet, se nuk ka vetëm një, ka shumë, ka ndryshime kushtetuese, ka ligje të reja, ka shumë legjislacion që është kryer, është tejet kompleks, është kaq i vështirë, është kaq kompleks, është një piramidë kaq e komplikuar, sa edhe sikur të gjithë të donin dhe të ishin super të përgatitur që ta zbatonin atë reformën në perfekcion, nuk doja dilnin dot, sepse një mekanizëm i vogël po të prishej, çdo gjë do të binte. Kështu që unë mendoj se ka disa faktorë ose ka disa individ ose grupe individësh të cilët se kanë menduar mirë këtë çështje. Së pari nuk është menduar kurrë që reforma do të sillte një rezultat kaq të thellë në largimin e gjyqtarëve. Asnjë nga ata të cilët e kanë hartuar reformën nuk kanë menduar që implementimi i saj do të çonte në një përjashtim të një numri kaq të lartë gjyqtarësh. Së pari dhe sepse mënyra e zbatimit në gjykimin tim, po ky është mendimi im personal, jo mendimi im si avokate e popullit, dua që ta ndaj këtë çështje. Her pas here, por më duhet të them që në mendimin tim, në gjykimin tim personal, mënyra e zbatimit të reformës është shumë e thellë nga ajo që është parashikuar në ligj. Pra, ashtu si e kanë kuptuar ata që duhet ta zbatojnë, e kanë çuar dhe më tej edhe më thellë se sa mënyra se si është shkruar. Kjo është për shkak të vullnetit të atyre që janë anëtar të strukturave që janë ngritur, KPK, KPA e tjera, apo në vullnetit tjetër, ndërkombëtarëve apo. Po unë mendoj që ligji duhet zbatuar pavarësisht vullnetit të individëve të ndryshëm, kushdo që të jetë, qoftë të ndërkombëtarëve, sepse unë mendoj se edhe ndërkombëtarët në vendet e tyre nuk bëjnë asgjë pa ligj. Pa ligj as ata nuk funksionojnë. Qoftë është e shkruar në ligj, bëhet gjëja. Qoftë është e shkruar, bëj ligjin. Gjykimin tim mënyra se si është interpretuar një sër konceptesh që janë qoftë për sa i përket vettingut, qoftë për sa i përket krijimit të organeve të tjera të sistemit të drejtësisë, ka qenë përtej ligjit, ka qenë gjithmonë me logjikën e zhbllokimit të situatës, duke menduar që vërtet reforma duhet eci përpara, reforma është shumë e rëndësishme, jemi të gjithë dakord që reforma është e rëndësishme, duhet eci përpara, por nga ana tjetër, nëse bëhet një interpretim, interpretimi duhet të jetë rezultati asaj që thot ligji, nuk mund të jetë një interpretim zhbllokues gjithmonë. Ne në çdo rast, në çdo organ që po ngrem, në çdo organ që po ngrihet duke e tejkaluar parashikimin ligjor se themi është i pamundur për të zbatuar, po të rim ligjit strictu sensu. Pra i bie që po gjejmë justifikime
që ta çojmë me zor reformën përpara, dhe kjo në gjykimin tim nuk është një gjë e drejtë. Dini, Erinda, unë fillimisht, ndoshta këtë e dini, që unë kam qenë mbështetës i madh i reformës. E di, kemi diskutuar bashkë për këtë gjë, po. Po tani ka ca momente, jo gjithkohë, por ka ca momente kur filloi të pyes veten, kjo është një gjë me vërtet e rëndësishme, që do të shërbejë shtetit edhe nuk e di perspektivës së këtij vendi, apo është një eksperiment që po e bëjmë ne dhe mund të jetë një lojë, budallaqe që mund ta marrin qafë. Kjo është pyetja që bëjmë. E kuptoj. Kjo është pyetja juaj. Unë për hir të së vërtetës kam menduar se reforma sigurisht duhet të bëhej. Ka pasur nevojë pa diskutuar për të pasur një reformë, kjo është pa diskutuar. Por nga ana tjetër, unë mendoj se humbja të themi, apo qëllimet që pati kjo, apo të themi artikulimet që pati kjo reformë. Unë nuk kam qenë dakord me mënyrën e artikulimit, se si u shit dhe se si u paraqit në publik, si u publicizua kjo reformë, gjithmonë si ajo që do të sillte të rejat, gjën më të re, gjërat më të mëdha e shqiptarët do hanin me luk floriri pasi të mbaronte kjo reforma, se me zgjidhjen e problematikave të gjyqësorit çdo gjë do zgjidhej në këtë vend. Unë këtë gjë nuk e mendoj kështu. Nuk e mendoj kështu sepse jam e sigurt që sistemi gjyqësor nuk ka qenë pjesa më e korruptuar e shtetit tonë. Këtë e them me bindje të plot. Po që ka qenë e korruptuar. Sigurisht. Dhe çdo diskutim dhe prandaj them që duhet reformë, por në asnjë moment nuk besoj se sistemi gjyqësor ka qenë pjesa më e korruptuar dhe vazhdoj të besoj se nuk është ajo pjesa më e korruptuar. Unë mendoj gjithashtu se sistemi gjyqësor në Shqipëri ka qenë fatkeqësisht pak i dëshiruar, i ëndërruar të themi që t'i shërbente politikës. Dhe unë kam qenë vetë avokate dhe kam parë se si kanë ndryshuar praktikat. Vit pas viti, në momentet që ti kishe disa procese gjyqësore të caktuara, qasja e gjyqtarëve për të njëjtat procese, për të njëjtat vendime si ndryshonte me ndryshimin e forcave politike. Dhe kjo ka qenë një nga tmetat kryesore të sistemit të drejtësisë. Ndoshta prandaj dhe një pjesë e madhe e gjyqtarëve menduan se kjo reformë nuk do t'i prekte të tërë, do prekte vetëm në mënyrë sporadike ata persona të cilët nuk ishin si lulet e diellit që ktheheshin nga pushteti. E vërteta e madhe që duhet ta themi është se kjo reformë tregoi që nuk ka njerëz me imunitet, në kuptimin që ose ka shumë pak, rrethi atyre personave që mund t'i konsiderojmë me imunitet është pothuajse është shumë i vogël, dhe nga ana tjetër të tërë të tjerët konsiderohen non grata, dhe kjo mua për shembull nuk është se më pëlqen stereotipi që çdo gjyqtar është i korruptuar. Unë kam luftuar shumë kundër këtij stereotipi, kemi diskutuar edhe bashkë në lidhje me këtë çështje. Gjithmonë është menduar se po, se ti mbron se ka qenë pjesë e sistemit. Po unë kam qenë pjesë e sistemit, nuk e kam fare për turp them që kam qenë pjesë e sistemit dhe që kam dhe unë përgjegjësitë e mia pa diskutim, sepse kam qenë 20 vjet pjesë e një sistemi sigurisht jo gjyqtare, jo vendimarrëse, por pjesë e këtij realiteti. Dhe më ka interesuar gjithmonë të zgjidh problemet e mia parësore, çështjet e mia, gjyqjet e mia, hallet e klientëve të mi. Pa menduar gjithmonë se zgjidhja e një hallet një klienti tim mund të ishte një problem të themi apo impakt negativ edhe në persona të tjera apo në praktika të krijuara. Por e vërteta është që nëse ne s'kemi sistem drejtësie, është shumë më keq. Ne sot rrezikojmë, kemi gjithë këto vite tashmë, u bë vjet, do të thënë, po kalojnë muajt, u bë vit. E ca, 2 vjet, që s'kemi më gjykat lartë, s'kemi më gjykat kushtetuese. Dhe unë nuk e di nëse prurjet e reja në këto 2 gjykata do të jenë po aq profesionale sa ato që ikën. Për arsyet e tyre, korrupsion apo jo, apo në Moskë, unë në fakt ata një pjesë e madhe s'ka nik për korrupsion, ka nik për ca pasaktësi në deklarime, se ky është një debat tjetër, por sikur të jetë vërtet që çdo gjyqtar i larguar për shkak të vettingut është larguar për korrupsion. Ta zëm. Kjo unë besoj se ju shumë mendoni që çdo gjyqtar që e ka kapur vettingun ka ikë për korrupsion. Ka përshtypjen që është një perceptim fabulor që po në fakt është totalisht një perceptim jo i drejtë, po ta zëm sikur të jetë kjo e vërteta. Ata që do të vinë mund mos kenë, nuk kanë çështje sigurisht, nuk kanë çështje korrupsioni në kurriz, por nuk jam e sigurt që do të jenë po aq të aftë profesionalisht dhe të pavarur dhe të zotë për të mbajtur atë pozicion, sepse me qenë gjyqtar do të më marr vendime, nuk është e thjeshtë si me bërë muhabet në të dy njëri me tjetrin, dhe do të kemi ndoshta një sistem jo aq të mirë cilësisht, jo aq cilësisht të arrirë. Në 3 kriteret që ka përcaktuar kushtetuta, si kriteret të kualifikimit të gjyqtarëve,
me cili është më i rëndësishme, cili është aplikuar deri më sot, me fjalë, është korrupsioni, figura apo zotësia profesionale? Atëherë, në fakt, nuk është, tre janë kriteret, përsa i përket kriterit të zotësisë profesionale, pothuajse askush nuk është konsideruar i pa aft profesionalisht. Përsa i përket çështjeve të aftësisë, ka pasur një apo dy raste, mendoj, të dy gjyqtarëve të cilët janë konsideruar që duhet vazhdojnë dhe një herë të shkojnë në shkollë magjistraturë, se për atë nuk largohesh, të jepet një afat që të rimarrësh shkollim apo edukim të mëtejshëm dhe të kthehesh përsëri në detyrë. Kriteri për të cilin pjesa më e madhe e gjyqtarëve janë larguar është kriteri pasurisë, por edhe kriteri pasurisë ka disa nën kritere dhe nga këto nën kritere, ky është ajo problemi i madh që unë shikoj, është që përsa i përket kriterit të pasurisë, ligji ka përcaktuar që largohet për kriterin e pasurisë një gjyqtar i cili nuk justifikon dyfishin e pasur, nuk ka burime të ligjshme për dyfishin e pasurisë që deri ai ka vënë. Dhe në asnjë nga këto raste, unë nuk kam gjetur asnjë, ndoshta një ose dy raste ka pasur nga gjithë të gjyqtarët e shkarkuar që mund të kenë pasur një interpretim në lidhje me dyfishin e pasurisë. Të gjithë të tjerët janë larguar për ato që quhet pasaktësi në deklarime në ndërvite, apo pasaktësitë mund të jenë edhe të rangut 1.000 euro. Mund të jenë edhe të rangut 200.000 lekë të vjetra. E kupton? Ka pasaktësi kaq të vogla, të cilat nuk e ndryshojnë, janë kaq parëndësishme nga humbja e një gjyqtari dhe nga kostot e mëdha që ka një shtet për të ndërtuar, për të kriju, për të bërë një gjyqtar. Ashtu siç ka edhe një term tjetër që është humbja e besimit të publikut, nuk justifikon besimin e publikut. Si matet? E këtë nuk e dim si matet, dhe ndoshta këtë do ta zbulojmë tani, sepse në fakt edhe një nga pyetjet që ka ardhur nga Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit për një nga rastet e prokurorëve në fakt të larguar ka qenë pikërisht kjo. Çdo të thotë në gjykimin tuaj si e marr besimi i publikut dhe nuk ka krijuar besueshmërinë e mjaftueshme të publikut për të vazhduar detyrën. Edhe lidhur me faktin që shumë prej këtyre kanë ngecur në rrjetin e vettingut për shkak të disa pasaksive. Unë që e shoh nga jashtë, apo njerëzit që janë si mua, fillojnë dhe mendojnë që kjo është gjë më e padrejtë që mund ndodhi, sepse në këtë Shqipëri që kemi jetuar ne të gjithë 30 vjet, ku nuk ka pas ligje, ose ku ata që kanë pas për kompetencë apo të drejtë apo për detyrë që të ndjekë zbatimin e ligjeve kanë bërë çka ka dashur. Kemi jetuar në një klim korrupsioni. Është pa drejtë për mua që të heqësh nga puna një njerëz sepse ka një diskordancë të vogël. Edhe për hir të së vërtetës, edhe unë mund ta mirëkuptoj këtë që thonë ju, por duhet të jemi konshient. Po sepse kjo do të me të gjithë, po të bësh vettingun tim, mo më gjen 1.000 euro në 30 vjet tani apo. Sigurisht, edhe më shumë do ju gjejnë. Pse? Sepse këto janë në mendjen në atë që ne presim që duhet jetë ardhur e palishme. Por ajo që ka përcaktuar ligji vettingu, pra ligji në përgjithësi dhe ligji për verifikimin e kalimtar të gjyqtarëve, janë disa standarde dhe kritere për përcaktimin e lishmërisë së burimeve financiare shumë të rrepta, të pa konceptueshme për ne. Dua t'ju them vetëm këtë. Reforma në drejtësi dhe ky sistem ka ndryshuar komplet perceptimin e çfarë është ardhur e lishme. Për ju, unë jam e sigurt që në qoftë se në familjen tuaj ti i jep një shumë të caktuar monetare djalit tënd për të ndërtuar shtëpinë apo i jep një kontribut djalit për shtëpinë. Dhe djali ndodh të jetë, nëse do të jetë gjyqtar apo do të jetë edhe në gjyqtarët e ardhshëm, nëse djali bëhet gjyqtar, ai duhet të ketë justifikuar që ti ke paguar çdo taksë të mundshme për paratë që i ke dhënë djalit, nëse ke çuar në shkollim. Çdo e ardhur duhet të ketë qenë një ardhur për të cilën ke paguar tatime dhe taksa në një moment të caktuar të jetës. Edhe të ardhurat e qirave, për shembull. Ka pasur shumë persona në ndërvite, ne nuk flasim sot me bot kuptimin e sotshëm që vendosën, por çdo e ardhur që kur ti ke lindur, që kur ti ke filluar punë, çdo e ardhur jote që kur ke filluar punë në ditën 1, jo sot. Duhet të ketë qenë e tillë, duhet të kesh paguar taksa në çdo moment të jetës tënde dhe duhet të justifikosh në çdo moment të jetës tënde dhe përpara se ta dije këtë rregull, që nuk është rregull i keq në fakt, duhet secili prej nesh të justifikojë dhe të paguajë taksat për atë pjesë të ardhurave që bën. Në çdo pjesë të jetës tënde duhet ta kesh të justifikuar. Nëse ti nuk e ke justifikuar, djali jot redimisht nuk mund të bëhet gjyqtar. Sot që flasim, Nuk ka bërë asnjë korrupsion. Unë them edhe gjë tjetër. Nuk ka bërë asnjë korrupsion, s'ka filluar puna akoma, nuk është bërë ende gjyqtar.
Do japi llogari për çdo para që është shpenzuar për studimin e tij, për jetën e tij dhe për çdo gjë të jetës tënde që ka qenë babai dhe tek e fundit secili prej nesh jetën e ka të vetën. Erinda, ne nuk do të bëjmë subsidim gjëra. Dhe para 10 vjetësh të paktën, shteti nuk ka qenë ai gardian i kujdesshëm, na ka matur ne çdo shpenzim, çdo lekë që kemi futur në xhep. Ne kemi marrë parat dhe gjysmën e kemi marrë në mënyrë legale, gjysmën e tjerë kemi marrë dorës. Po dhe sot ka pretendime që shumë gazetar paguan pjesërisht me bordero, pjesërisht në zezë, ka diskutime që unë kam i vazhdon të bëhet. E kuptoj, por nga ana tjetër kjo nuk lejohet për gjyqtarët, sepse ata konsiderohet që të kenë një standard më të lartë zbatimit ligjit. Kjo është ajo që ne diskutojmë. Po këtu gjyqtarëve po diskutohen gjëra për gjykimin tim. Tani unë nuk jam njeriu që duhet që nuk jam këtu për të mbrojtur ndonjë. Unë mendoj që të gjithë duhet paguajmë taksa deri në pikën 1 dhe duhet të zbatojmë ligjin qartësisht. Nuk e diskutoj këtë çështje, por jam duke thënë që nëse një gjyqtar ka marrë një kredi të butë për shkak se ligji kështu e ka parashikuar, që gjyqtarët duhet të trajtoheshin me kredi të buta dhe kanë pasur rroga qesharake për hir të së vërtetës. Qesharake dhe kanë qenë jashtëzakonisht shumë të hapur ndaj korrupsionit apo të zbuluar ndaj korrupsionit, sepse parat dhe shifrat që ato kanë marrë krahasimisht me ato për cilat kanë vendosur, kanë qenë gjëra jo të vogla dhe jo parëndsi. Por nëse një gjyqtar ka marrë një kredi të butë dhe ti ta pyesësh dhe ta bësh të ndihet merrsisht keq gjatë këtij procesi, se nëse këtë pallatin që këtë apartamentin që ka blerë në Tiranë apo e ka blerë në Durrës dhe çfarë rëndësie kishte ku e kishte blerë në Tiranë apo në Durrës për korrupsionin, për shtetin apo për hallet e gjithë qytetarëve, unë besoj se kemi vajtë çik shumë lart. Po mirë, është një pyetje që unë do bëj, po nuk është për avokatin e popullit, sepse avokati i popullit në një studio televiziv ka shkruaj dhe s'mund të thotë gjëra që mendon. Po pyetja që mund të bëj është që këto njerëz kanë frymëzime ligjore kur e vendosin shtekën aty ku e ka vendosur apo kanë frymëzime tjera? Nuk e di. Prandaj thash që nuk është për avokat. Po edhe nuk e di, vërtet nuk e di. Për hir të së vërtetë, vërtet nuk e di sepse po steka ka qenë gjithmonë konstante apo ka qenë steka kështu? Ka lëvizur varësi të personit që është në veting. Nuk kam për hir të së vërtetës ka raste, ka dhe ankime të gjyqtarëve të cilat të njëjtat kritere ose të njëjtat çështje për një gjyqtar kanë përbër shkak për ta përjashtuar, për një gjyqtar nuk kanë përbër. Ka dhe ankime, ka disa argumenta. Po për sa kohë që nuk ka pasur përfundim, nuk ka pasur procese të cilat janë përfunduar deri në fund dhe të ketë një vendim përfundimtar për këto, unë të preferoja të mos shpresha, unë shprehem për sa shikoj unë, për sa unë lexoj dhe për sa unë shikoj dhe nga provat. Më duhet të them që do të kishte qenë mirë që ndoshta një pjesë e mirë antarëve të komisioneve të pavarura të ishin njohës më të mirë sistemi drejtësisë. Vërteta është që një pjesë e mirë e tyre nuk e kanë njohur nga afër, nuk e njohin nga afër procedurën, ligjin, kanë jetuar ndoshta shumë vite jashtë, nuk kanë qenë pjesë e këtij realiteti për ta kuptuar si ka funksionuar dhe për të ndarë nëse X shkelje është një shkelje e cila realisht e cënon besimin e publikut apo figurën e gjyqtarit apo nuk e cënon figurën e gjyqtarit. Dhe këto janë edhe ndjeshmëri që secili prej nesh i fiton me kalimin e kohës. Janë shprehi të jetës së përditshme, gjithmonë duke zbatuar ligjin. Rezulton që kuptimi i ligjit nga ata që po e zbatojnë është shumë strikt. Fakti që KPA-ja, pra Komisioni i Apelimit, nuk ka pranuar asnjë ankim të asnjë gjyqtari deri më sot. Asnjë ankim të asnjë gjyqtari diçka tregon se njëri do ta kishte ndoshta besoj në gjithë këto 2 vjet e gjysmë, njëri do kishte një argument drejt. Kjo është njëra nga pyetjet. Dhe pyetja tjetër është që ka pranuar çdo ankim të komisionerit publik dhe ka thelluar edhe më tej reformën. Çdo ankim. Pa nëse ka pasur nga shkalla parë ka dalë një rezultat, ka bërë prokurori apo komisioneri publik që mbron interesat e publikut ka bërë ankim ndaj një vendimi të shkallës së parë, në të tëra rastet apeli e ka pranuar. Në të tëra rastet, ndonjëherë mund ta kishte pasur edhe ai gabim, them unë. Teorikisht, për mua këta, në rastin më të mirë, këta kanë vepruar në impresionin e opinionit publik, i cili është përpunuar nga politika, e cila ka përcjellir idenë që sistemi gjyqësor është i gjithë i korruptuar, dhe këta kanë vepruar në këtë presion. Kjo është situata në rastin më të mirë, them. Është mua më duhet të them edhe diçka tjetër, dhe këto a them me shumë ndershmëri. Nuk është e vështirë, nuk është e thjeshtë marrësh vendime.
Pra, kur janë disa kriteri në ligj, ku janë disa pritshmëri nga publiku, nuk është e thjeshtë, edhe anëtarët e KPK-s jam e sigurt se kanë kaq thjesht për ta kuptuar, për të verifikuar, për të hetuar kaq thellë në jetët e njerëzve dhe për të thënë që shikoj se X apo Y person duhet largohet apo duhet rri në sistemin e drejtësisë. Unë gjithmonë kam menduar dhe vetë këtë bëj këtë pyetje. Nëse ky kriter do të ishte zbatuar për mua, a do ta kaloja unë këtë duke njohur veten time kështu siç e njoh, duke ditur të themi që jam e mirë, ë? Ta zëm, se gjithë mendoj mirë për veten tonë. A do isha unë që të njëjtin gjë që po ja kërkoj Mustafait e kam bërë dhe vetë? Ky është parimi, kjo është ajo që ne duhet bëjmë. Qofse unë një gjë e kam bërë vetë dhe se konsideroj veten time të themi se nuk jam njeriu i dur, nuk mund t'ja peshoj të tjerëve. Kjo është arsye që unë nënvizova të klimën e korrupsionit përgjithshëm ku secili prej nesh ka jetuar, edhe ata që të ndeshme, një pjesë e madhe shqiptarë janë ndeshëm, por kanë vepruar në një klim të korrupsionit përgjithshëm ku kanë qenë detyruar fjala vjen për ilustrim që shkojnë në spital, megjithëse janë të ndeshëm, të paguajnë lekë në dorë. Ky është korrupsion, e kanë bërë të gjithë këtë gjë. Në këtë klim ka një pritshmëri të madhe që po nuk e bëre si nuk e bëre. Ka një pritshmëri të gjithëve që kjo gjë bëhet. Ajo që mua më shqetëson është apo largojmë ne nga sistemi dhe ata gjyqtarë që kanë qenë realisht njerëz që i kanë dhënë një tjetër fytyrë këtij sistemi. Dhe nuk ka pak raste që kjo gjë ka ndodhur. Po them për mirë, nuk ka pak raste që kjo gjë ka ndodhur për arsye nga më të ndryshmet, por nuk jam unë ajo që e gjykoj dhe nuk është shumë e thjeshtë të gjykosh të tjerët. Unë kam qenë në një proces pjesërisht që ka bërë verifikimin e anëtarëve për gjykatën kushtetuese dhe në fakt edhe aty bëhet një proces i ngjashëm me vettingun jo aq i thellë dhe jo me atë rigorozitet që bëhet nga ana e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, por sigurisht proces vërtet i thellë për çdo element. Dhe në fakt shikon që informaliteti i shoqërisë shqiptare, jo individit, informaliteti i shoqërisë shqiptare ka qenë kaq i madh, kaq i thellë për shumë vite, sa realisht të rizbuluar. Dhe është pothuajse pamundur të gjejmë në njerëz dhe individ të cilët të jenë të tillë të kulluar. Çfarë të them? Rasti që një pjesë e madhe e individëve në Shqipëri, nuk them gjyqtarët, individët kanë pasur kontrata me çmime më të ulta për blerjen e apartamenteve apo të shtëpive të tyre. Sepse ka qenë një trend i përgjithshëm i të gjithë ndërtuesve, të cilët nuk e shisnin apartamentin me çmimin që realisht ta shisnin, sepse thoshin që nuk duhet paguaj taksa. Edhe ti hyje diskutoj, ti kishe hall merr një çmim më të parimisht, kishe hall merr një çmim më të mirë dhe nuk kishe hall që të merrje një çmimin real që do paguante, po kishe hall që të ulje ndonjë gjë nga ato tolla që duhet shpenzoje vetë. Ky fakt, i cili në shoqërinë shqiptare është tërësisht i pranuar si një fakt që ka ndodhur dhe jo i dënueshëm për secilin nga ne shqiptarët, ky fakt është një fakt i cili ka larguar jo pak gjyqtar nga detyra. Por nëse zbatohet ligji në sensin strikt, kjo është. Nëse për një moment të caktuar nuk i ke paguar të tëra taksat për qiran e apartamentit që ke dhënë me qira në vitin 98, 99, atëre kur zdinim a kishte apo s'kishte qira, edhe kjo është një nga ato gjëra që ka larguar jo pak gjyqtar nga detyra. Po mund ndodhe, jo e latë nën kuptohet pak më parë që mund të ndodhe që në fund procesit vettingut ne mund të kemi një trup gjyqtarësh edhe një sistem drejtësie në terma moral më të mirë, por në terma profesional mund të kemi një trup mizerabël, mund ndodhë. Jo, nuk them mizerabël, po them jo aq të mirë sa që kishim, ndoshta do përmirësohen, do bëhen edhe ata të mirë, duke studiuar, por është fatkeqësi të themi që aplikimet, prurjet, personat të cilët aplikojnë, po kandidojnë për pozicionet janë gjithnjë më të pakët, nuk ka kandidime, janë hapur gara disa herë dhe nuk ka njerëz, nuk ka profesionist, nuk ka njerëz dhe as përkush... Po pse s'ka, një avokat pse shkon, apo nuk lejohet? Jo, lejohet edhe avokatit, por në qoftë se, po ja ta shpjegoj, sepse që një avokat të shkojë dhe të bëhet të hyjë në gjykatën e lartë apo në gjykatën kushtetuese, të aplikojë në rastin konkret, do të duhet që ti bëhet një vetting i jetës së tij që ka lindur edhe për të. Por jo të tërë kemi qenë njerëz të cilët kur jenë s'ka pasur detyrim ai që është avokat të tregojë gjithmonë çfarë ka bërë, çfarë salari ka dhënë djali, çfarë duhet kishte paguar taksa, sigurisht një pjesë e mirë e këtyre njerëzve, për vitet, flasim për vitet 96, 97, 98, për vitet, shumë vitet të mëparshme. Unë jam me fat personalisht, kam një fat shumë të madh, jo për meritën time,
sepse kështu ishte gjithë bota në atë kohë, kështu funksionin të tërë. Unë kam punuar që ditën e parë që kam dalë nga bankat e shkollës në një shoqëri të huaj, e cila për të ishte zakonshme të paguante taksat deri në fund. Dhe unë që ditën e parë që kam punuar, kam paguar taksat në mënyrë të plotë, i kam marrë të hollat me bankë dhe kam paguar qoftë taksa, qoftë sigurime shoqërore. Kam qenë unë e vetmja nga Brezim, në atë vit që unë kam mbaruar, ku kam filluar punë në studion legale të Nuçi, kam paguar çdo taksë, sepse ishte mënyra e tyre të qenit. Dhe më pas, unë mësova me këtë mënyrë. Unë mësova që duhet i paguaja taksat dhe kisha, të them të vërtetën, një frikë të pabesueshme po të mos paguaja taksat. Nuk është sikur mua do më kapnin, po të mos paguaja qoftë edhe një herë taksën për ato të ardhura që unë merja, po nuk ishin kështu gjithë njerëzit. Dhe sigurisht që penalizohen. Dhe fati që unë kam pasur, e konsideroj jo meritime personale, shumë mirë që kjo gjë ka ndodhur, por e vërteta është kjo, dhe duhet i dalim dhe duhet i themi vërtetën në sy, që ka qelluar që unë e kam pasur këtë... Unë thash tjetër, unë nuk kam pasur këtë fat që keni pasur ju, unë kam qenë pjesë e shoqërisë dhe kam qenë në një pozicion në një punë individuale, kam punuar gjithmonë në privat, por kam qenë pjesë e kësaj bote të informalitetit dhe unë veten time e konsideroj të ndershëm, kupton? Po ka qenë një sistem informal ku kemi vepruar, edhe jemi përshtatur. Dhe prandaj koncepti i ligjit ose u kuptua, u la të kuptohet në fillim që ligji pikërisht për këtë arsye, në lidhje me çështjet e pasurisë do të largonte nga detyra personat nëse ata do ta kishin egzageruar këtë çështje, do të kishin pasuri të justifikuar 2 herë më shumë pasuri se sa ajo që mund të justifikonin me para nga burime të lishme. Ky është koncepti i ligjit. Dhe nuk është respektuar. Dhe nuk është zbatuar dhe as interpretuar në asnjë nga rastet. Është konsideruar si alternativ, por në fakt njerëzit janë hequr për arsye të tjera, për shifra shumë herë më të vogla, pa u diskutuar fare çështja dhe kriteri dyfishit të pasurisë. Më në fund të studio, patë mundësinë të dëgjojmë një opinion alternativ lidhur me atë që po ndodh me reformën e drejtësi, sidomos lidhur me procesin e vetingut. Ishte një vështrim që mua më duk, le të themi, lehtësisht kritik, por edhe racional, Kundërrym duket pa diskutim se të gjithë jemi duke thënë. Po është e rëndësishme që ky opinion del nga goja e personit që ka përgjegjësinë e avokatit të popullit, Erinda Ballanca. Shumë faleminderit që ishit këtu. Unë ju falenderoj ju që më dat mundësinë për të folur kaq hapur edhe që të ndihem si gjithmonë kaq mirë në studion tuaj. Është kënaqësi si gjithmonë kur vjen Erinda Ballanca në studion time. Biseda tjetër do të jetë me një koleg timin, Mentor Nazarko, do të flasim për Kosovën. Mentor Nazarko është njohës i mirë i Kosovës, ai punon në Kosovë një pjesë madhe të kohës, edhe do të flasim për atë që po ndodh në Kosovë këto ditë.